Ministri i jashtëm e Monda Gjenasto ka lajmëruar ndryshime në kuadrin ligjor për emërimin e ambasadorëve duke i dhënë më shumë hapësirë emërimeve politike. Në emisionin intervista shefi i diplomacisë shqiptare ka deklaruar se ligji i ri do të heqë raportin 30 me 70 ditë me emërimeve politike dhe diplomatëve të karrierës. Është më mirë të gjykojmë punën e tyre diplomatike, rezultatet që ata arrin, se sa të shikojmë nëse kemi 20 apo 21% të ambasadorëve apo të përfaqësuesve të caktuar diplomatikë në poset ndryshme. Një tjetër ndryshim ka të bëj me kompetencat e presidenti duke shmangur si pasa Gjinastos, blokime dhe ambasadorve në një moment kur 4 të tjil janë blokuar nga kreu i shtetit. Edhe presidenti si e përsëris dhe i këthejmë argumentit të par si një halkë shumë e rëndësishme institucionale e gjithë procesit të emërimit të ambasadorve ka përgjësit e ti dhe duhet funksionojë sigurisht në harmoni të plot me të gjithë halkat e tjera të strukturës. Duke referuar procesit të integrimit e gjinast është për Europë për marjen e statusit në vjeshtë. Duke pas e pas për asysh edhe proceset e vendimarjes të bashkimit e Europian, të Komisionit e Europian dhe të Kshilit e Europian, dhe duke i lugaritur të gjithë të faktor, unë jam optimist se përsërje e, e themë, në vjeshtë të këti viti, ne do të kualifikohemi si një vënd të kandidat. Shefi diplomacisë shqiptare ka shëruar edhe negociatet me greqim për ndarje në ujrave teritoriale, një përqesi cili si pas ti, do të filloj pas si pala shqiptare të këtë shqyrtuar, të gjitha opcionet në lidhje me ndarje në kufirit.